Oh, ne. Vej sën s'ka mi bon telefon. Vej sën në vend na merë në aeroport a ditë kur zdri. A ki kontakt e? Po, mare. E për qatë interesant të shpirti im. Dhe për parë unë e hipim. A zemër? Se s'tu nga? A njo? A zemër? Këtë është këtë pishkira. A, pishkira. A dhe për rendin e marrë. Hajde, babo, babo. Ajo keme të pëmbe, a? Qësë gjyre? Qësë pëmbe, a? Vej, sa e ka për vejbe. Këtë është këtë pishkira. Vej, se nëse ki pasur dhe vej, ka. U, pu, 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 pu. Këtë është këtë pishkira, këtë është këtë. E kom pa vej, se nëse e bukër. Me bëj vej. A një qëfar zonit mire, ko e. Ma, tre, 100 drot mi frank me vej, e lo. Qëfar zonit mire, ko e. Edhe këtë më vez, lëmë t'i graj, të menua dhe ta se jom femër, kërta që e gjallë më le marë. Të më shumë të ruat ta hongë shë be vejen. Ta hongë shë më shumë të rezën. Bëm vej e ka. Qëfar be patë të gjellë? Pem. Pink. 700. 700, a? Po. O, gjeve shku të pishkirën. A barë? O, t'u ullën baga. A, në, shiko të shimi bëmë dhe gjerë. Apo shkëm bërë të pishkira ta? Po. Veta, djetë gjerë në ova. Fol gjerë ku këtu folë, e? E, ta është ala ma shliri, në aha. Këtë qeni gjamina të menu që i femën, jo? Për të më shofin mu. Aha, ha. U thot ta hongë që në bëmë veje. Ka fejl gati... Ma i të marë të thomë sa e nusës është. Ti hek fejl gati pëshin. A, këni me shku të pishkira dhe, va? Kur këni me shku? Ma si thomë e nusës vesës është. Ну, живо, сейчас так.